dhëshur jo vetëm palët, por gjithashtu edhe shtetasit shqiptar që jetojnë e banojnë jashtë, të cilët janë kthyer për pushime dhe duan të kontribuojnë me votën e tyre. Këtu është një problem i cili duket qartazi që ka të bëjë me rinovimin e kartave të tyre të identitetit të skaduara apo parregullsi të tjera të ngjashme që i kemi përsëritur për gjatë këtij transmetimi maraton të ditës së sotme që ka zënë fill prej orës 7 me ambient urën e do të vazhdojë deri në orët e vona të mbrëmjes, ku ndoshta mund të kemi edhe një prognozë të rezultatit përfundimtar, një rezultat për të cilin zoti Dule doli në konferencë për media të pak më herët dhe tha që ishte një proces absurd. Këtë e kemi dëgjuar më herët edhe nga përfaqësues të Partisë Demokratike në zonën e Marës, sipas të cilve duket qartazi që patronazhimi është ai që po dëmton dhe po cënon këtë proces zgjedhor. Por për të ndalur më thellësisht tek angazhimi i palëve, nëse duhet të kishin parashikuar dhe marr masa për të parandaluar atë që sot denoncojnë, dua të ftoj në këtë moment në bisedë zotin Liguraç Karamelo, ish drejtuesi i Omonias. Faleminderit zoti Karamelo që jeni me ne. Përshëndetje. Si u duket situata e sotme, si e vlerësoni ju? Natyrisht është një situatë normale, e larg standardeve të zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Është një betejë, ashtu si thatë juve, është një betejë jo me të zgjedhur përfaqësuesve të pushtetit lokal, jo me të zgjedhur përfaqësuesve të tyre, por është një betejë me të zgjedhur përfaqësuesve të opozitës edhe gjithë shtetit, kryeministrin mbi të gjitha, edhe gjithë administratës dhe grupit të tij qeverisë. Për fat të keq, ne i kemi parashikuar dhe i kemi përmendur edhe në bisedat me ju, ato që përndot një marë. Nga mënyra të si njëtën, që në mënyrë që nga fakti se si u procedua që në momentë që kërëtë këtë e u shpallë të rëtarë bashkije, qëllë të një pasmëtme, dhe u ta qoftë në mënyrë në gjukatë, qoftë edhe në mënyrën se si u shpallë edhe dekreti i presidentit, nëzitimi për të shpallur të dekret, dhe nëzitimi për të shpalluar zgjedhje edhe pa dushim, edhe preokupimi i gjithanshëm i kryeministrit me gjithë grupet e tija, me deputet, me ministra, me drejtues pushtetit lokal, gjithë ta u vërsulën i marë sepse dhe të ndodhë ajo që ne kemi shprehur. I mara nuk duhet të bjerë duar të opozitës, sepse i mara është thembra e akilit e të gjithë korupcionit me trojet, me pronat e i mariotve dhe jo vetëm ti mariotve, por do hapet një kapitull i madh për gjithë shqiptarët, sepse qështja pronave thot më shumë se kur e të këtyr në një mesaj kryesor për mbarvajtje në kishteti. Sepse pa u zgjidhur problemi pronës, nuk mund të zgjidhet e curia e mtejtme e mbarvajtje të gjithë qeverisë dhe të shtetit. Zote Karamelo, çështja e pronës duket që është në qendër të vëmendjes edhe të kryeministrit, i cili gjatë kohëve të fundit ka bërë edhe disa përpjekje për të dhënë certifikatet e pronësisë njësër prej banorve të Himarës dhe zonës për rreth. Naturisht, në kuadrin e fushatës si përmendëm, por me largë janë edhe këto premtimet e shumëta dhe mënyra se si po menaxhohet, se si po i premtohet njerëzve. Në fakt, ato pronësia që i dha i Mariotëve nuk është tjetër veçse janë pronat e tyre, shtëpitë e tyre. Po ajo që është thjesht fakti, fakti i trojeve, sepse me çështën e problemit të trojeve, me pyetjet e pronësisë nuk është bërë asgjë. Me gjithë se problemi ka esur shumë e është të trajtuar të dhe vendim e qështë ministra me problemet tjera, me urëzime tjera, nuk ka esur a prasë një qatë. Që nuk ka esur? Që nuk ka esur se të përshikojmë që aty janë të mpleksur interesat të mëdhaja. Aty janë të mpleksur interesat që kanë të interesa jo vetëm të oligarkëve e të grupëve të saktuara. Por përshikojmë që edhe vetë kërë ministri, pa një përmesi për ardhur me njëra metra katrore në truat të përvecuar, që nuk e bimë që si në bazë të kujtë të përvecuar dhe si e përvecuar. Pra, atë që kemi shprehur dhe atë që Zotë Beleri e përmendi tembra e akilit e bashkisë i marët e shqeshtë e pronatë, ajo po përvecuar 4 të përishë. Dhe mënyra se si po përsedohet në këto momente, në zgjedhje, në këto zgjedhje. Pra nuk lejohen votuesit tanë që kanë erdhur nga Greqia. Gjoja janë me kartë skaduara. Po para një vite nuk ishin me kartë skaduara. Po por kishte një marrëveshje me ministrinë e brendshme, zoti Karamelo, për të cilën, për hir të së vërtetës, asnjëra nga palët nuk u interesua këtë herë që ta parashtronte, qoftë në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve zyrtarisht me shkresa, ashtu edhe në ministrinë e brendshme.
Po, këtë drejtë në këtë aspekt, por ama, kjo u kuptua, me kjo se kjo proces në vijin, pra në vazhdimësi, dhe janë zhjeve të kjo në një bashkipu për të të gjithë, atë dhe të ishte kuptus në kjo, e që ndorë u ditën e kaluar, dhe të ndoste a priori edhe në të zhjeve. Pra dhe ne menduam se kjo të ishte një problemi të kaluar, dhe fakt, nuk kanë dhe një problem që shumë të madhë, nuk është në një duhet marrë në një situasht e institucioni veçanë. Ajo fisht bëshë me një këndin qërërije dhe problemi të nësidur. Por ajo adhë që ndronë qëtësi, përse dhjetë që rezultati në zhjëllë dhe bështisë i martës të ngusë. Dhe në qëtë se një numër i kaktuar zhjëllësës nga pala e opozitës nuk të lejonë të marrë i pjesë, atërë kuptohet që rezultati dhe favorizoj kandidatë i pjesë. Por, ajo në duhet të temë në rionës fakti se në të zhjëllë u të regua se opozita Partia Përshkimi Rrëve Njeri Utomonia, gjitha këto të reguan një karakter demokratik, në këptimi që sviluan një fushat të pastër, korekte, pa premtime boshe, por tjesht duke umbërzuar të kazë të detale. E kumë të të ndodhi me kundeshari të tonë politikë? Në cilin, jo vetëm ka premtime boshe, jo vetëm u importuan, jo vetëm u shtuan njerëzit në listat e zgjedhjeve. Jo vetëm që ka njerëdur dhe mënyra që po marrë kartët dhe të gjithë bërda 24 orëve, kuse njerëzve ta një thuet që po të merë një kartët pas dhjavës. Pra, gjitha këto, të regojnë se kemi një interesim të shtuar dhe këmë ngullës për të marrë me zdo kush bashkine i marrë. Por, pas të nësisht, i marriotës për jatë një leksion qytetaria. Dhe nga mënyra se si u zhjelua për takimi përgjusëm një marrë, nga pjesëmarrja masive e qytetarëve, nga problematikat që ta ngritën, ata të reguan se, ata të reguan që janë të gjithë mbështetës të opozitës, mbështetës të petë rizikurisë, dhe i cili është fitusit të rezjeveve, është fitusit të rezjeveve, sepse a i njësëron të tërisë të interesa, në interesa e qytetarëve, interesat e atyre që i është marë prona, i është shkelur të drejtat, atyre që përpichen të përçajnë, të kërërën në situatët pa kuptinta, duke në bështetur të kryma nacionaliste, apo edhe elementës tjerë, në cilat janë në këtë fundit, janë probleme që dëmtojnë e turinë e mëtejshme edhe të bashkëtetës të tonë. Zote Karamelo, mos ndoshta opozita dhe aq më tepër Partia për Bashkimin e të Drejtave të Njeriut dhe Omonia, u treguam më të buta se ç'duhet në këtë fushat zgjedhore. Dua të them, edhe Zoti Gjikuria ishte i kujdesshëm në deklaratat që hidhte përkundrejt kandidatit të tij, Zoti Tavo, por në fund të fundit kjo është një garë dhe gara e njeh luftën e përbashkë. Po, natyrisht e ke drejtë, në zgjedhje kuptohet, ka vetëm një luftë, por nuk mund të bëhet luftë në këto skajet që u konstatuan të fushatit. Sëpse, ndërsa Gjikuria u morë me një fushat korekte me njëzën e me situash balore të drejtë për e transparente, kumisari zhjodhë një rrugë tjetër. Kumisari zhjodhë rrugën mënyrën të si a i mundet, të si a i sërë shkelje duhet që duhet të bretin për situar dhjodhë. Dhe, kapi pikërisht ato pikat më në vrëndjitë. Ndërsa, ose bërë o diri tuhet në rekomandime që ka dhenë për zhjeve që nuk duhet përdorur as administrata publike në zhjeve që u përdorë në qita istante ndërsa ose bërë o diri ka dhenë që duhet kemi të gjesë me listat e zhjeve që në këto listat e zhjeve që përnë të ushtuan 331 veta vetë do të tavo e pranoj që ka sjellë dhe familjarët e ti shpunë familjarët e ti përse i sholdhe një malë në qëllim me kuptohet që të dhune e sëqat. Aj, mënyra për të organizuar edhe për të lëndizur ati që shuhet në fushatë kryma e nëndeshme, kryma e rogozit. Sëpse, posikojme dhe element të tjerë, posikojme dhe element të gabashkit tjera, posikojme dhe element të precedent penale. Pra, gjitha, nëse duhe një marë. Sëpse, në fund të fundit, e dhim që prejken interesat të tjera. Pra, prejken interesat në qëja të njëzit me këtë zonë. Dhe, këmbre që duhet të temonë, Erion, është fakti se, ne, e përmendëm në në përsetën e partë të bëjmë bashkë. E mira, do të ishte që Shqipëria në të zhjene dhe të regonë të institut tjetë. Dhe të regonë të Evropës edhe botës që mund të realizohet një proces model zhjëzor të lirë, të drejtë dhe transparent. Për fatë të keqë, këtë proces zhjëzor të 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 zhjë
sepse mënyra se si ai u organizua dhe u synua për ta fituar, dhe synua për ta fituar duke zgjedhur jo rrugën e drejtë me rrugën transparente, por shkeljet, padrejtësitë, mënyra duke lëvizur leva të padukshme dhe dukshme, dëshmojmë se nuk Shqipëria është ende larg zgjedhjeve. Dhe kjo, pa të shumë, është periodë një mash edhe në Evropë, periodë një mash edhe në kudo. Jemi dhe në prologu në zgjedhjeve parlamentare të vitit arsëm, dhe gjasët të regojnë se do të kemi një probleme, do të kemi një situatë të nxehtë, e cila përrisë të vërtetë të thënë që edhe Marveshja, pozitë, opozitë, me të cila e cilë në mbëllë edhe përnumet e kuvendit, ishe një margosë për mendimin të farsë, që nuk ju vajti problemeve në zemër, nuk goditi aty ku duhet që të goditi problemet kryesore me të cilat duhet që zhjithë. E drejt, dhe cilat janë pikat që si pasur Zoti Karamelo duhet ishin pjesë asaj marveshë? Pa të shimë që rrëtë parë të ishin ato pika themelore që kërkonte i përmendur asë në bejo diri. Për shumë dhe gjitha një dinë që pika kërësore i procesit që e vore është depolitizimi ti. Pra duhet që të eqin dorën nga komisionerët partijakë. Duhet sa tjetë që komisionerët... Kjo është e pa mundur, tha Zotit Celibashi, pyetur nga ne jo më largë se ditën e djeshme, përsa ko që nuk kemi njërës të angazhuar që janë jashtë partive politike. Njërës, ka të shimë që ka shumë njërës për angazhuar. Bine, ka njërës, një vetë që ka shumë njërës, por ne mund të aplikojmë edhe variantën që kanë edhe vendet tjera. Mund të përdorim njërës që janë që militojnë në pushtetin gjithësor, në avokatia, po edhe në duke paksuar dhe numër një njërës që manë të njësë, në gjithë putuar edhe në procese zgjedhore dhe në qëmë në Greqi. Aty e që proces pare me dy veta janë në komision. Kësillit edhe kanë përgjithsi penale për procesin, edhe një përgjithsi penale për numërimi, dhe numërojnë me njerë vote. Pra, kjo, sepse, është aji parti që dhëtë dhëmë, dhëtë e bajtur komisionerë partijarë. Dhe ke bërë numërimin e votave dhëtë tjetër, atere ne mund të kryojnë apësira për të manipuluar zhjene, për të pilluar për të tjene. Problemi dyse, që ka nevoj zgjeve në Shqipëri, e shqesja e mos pjesmarjes të administratës publike dhe shqitrore në zgjeve. Kjo është handikapi një matë zgjeve në Shqipëri. Aktivizim që, përse të lidhe drejtës drejti me interesat që kanë njerëzit e punësua. Pra, duke qenë drejtor, duke qenë dhiku dhe duke lidhur qenjë në ti në atë pozicion të pamerituar, me militimin një parti politike, pra me kontributin të dojapu, dhe të rinishë a i do të impenjohet në maksimum për të realizuar të torë e partijës të ti. Pra, pasaj vinë të probleme e tjera, përse se janisja të apurave që si problem të kërkojnë, apo të se se janë ndryshime për sistemi e tjera që mështë mund. Por ama, të janë se se janë financimi të partijëve, janë probleme që duheshin trajtuar pa tjetër në Marveqe. Por tjetër duheshin trasmet. Por, për fatë të keqë, opozita rranë në prejhri e pozitu, dhe berja të Marveqe që beri, e cila është e kontestuar në gjitha palit, dhe nuk jetë asë një loj shprese për përmisimin e imajit të zhjeve të lira e vendesme në Shqipëri. E drejtë, dhe Zoti Karamelo, me qenë se imit e kopozita, edhe gjatë kësaj fushate, nuk është se kemi parë një angazhim ma që të madhë të Partisë Demokratike, kryesisht që përbën edhe pjesën dërmuese të opozitës, që tishte e përfshirë në përkrajen e Zotit Gjikuria. PBDN-ja është angazhuar e vetme për ta çuar në fund këtë proces? Jo, në fakt, ka pasur përfaqësues nga Partia Demokratike, pra edhe drejtues të lartë të saj, sekretari i përgjithshëm, apo edhe një kryetar i partisë, apo edhe funksionar të tjerë, por ajo që do të thosha unë, në rastin e opozitës, në rastin e bashkisë të madhe, do të ishte shumë pozitiv fakti që opozita aty të ishte bashkuar, që demonstronte një forcë, forcën e saj aktuale, pra forcën të shprejtë e frymën që ka sot elektoratit. Kupse, elektoratit sot në Shqipëri është një elektorat të pozitar, por i mungon fryma e udhëzjes e drejtimit. Dhe vetë mënyra, që përsi në të kuptuar dhe vetë, vetë mënyra e topizimit e fragmentarizimit të opozitarizmit me elemente dhe jo në bashkësi, e dëmëton që.
Edhe unë do të thisha, për shembull, do të thisha shumë mendimin do të thisha se aty do të ishim opozita do të ishim brito kuqishëm. Pavarësisht se kemi sinqertë që edhe parajgjohen, një pjesë e tyre edhe parajgjohen për vetë atë gjyra të konotacionit politik që ka i marra nacionalist apo edhe për elementet tjera. Kuqishme opozitës do të zhvinste përfundimisht edhe atë frymën të nacionalizmit e cila po përfundet të përdoret nga partia në pushtet për të siguruar votat në zgjedhjet e ardhshme. Këto mund ta lidhim edhe probleme të tjera, pastaj edhe me çështje të tjera që kanë të bëjnë qoftë me qëndrimin nga komunitetit sam, qoftë probleme të në mënyrën se si po njohet njëra apo tjetra palë për të siguruar disa vota. Por gjithë këto tregojnë se ne ende nuk jemi të zhveshur nga nacionalizmi i cili për fat të keq përdoret në momente ekstreme, në momente për fituar vota dhe jo për të siguruar shoqërinë shqiptare dhe për ta bërë atë të hapur, demokratike, pluraliste në të vërtetë, një shoqëri që sinon integrimin në bashkimin evropian, edhe një shoqëri vërtet që ta kemi zili edhe të tjerë. Jemi një shoqëri e ndryshuar, e përçarë, e radikalizuar, edhe që mundohen nga partitë politike të shfrytëzojnë me këto kusht për të ruajtur ato konjunkturat e tyre, ato plantacionet e tyre që mund të themi elektorale, dhe për të korur ato që ata mendojnë të korin. Prandaj dhe këto janë probleme që mendoj në shqetsojnë të gjithë sot, shqetsojnë të gjithë se të me të gjithë duan të Shqipëria njore në partë në bashkisë e bashkimit e Europian dhe të rëgojmë një fëtyrë tjetë. Po, nuk duan që të vazhdojmë të kontestojmë zgjedhjet në Shqipëri e rëmë. E drejtë, dhe kjo pjesa e zgjedhjeve do të vazhdoj të mbetet gjithmonë në këtë lloj procesi. Faleminderit zoti Karamelo që ndat kohën tuaj me ne, ishte i vlefshëm edhe opinioni. Faleminderit edhe juve. Suksese. Do mbetemi sërish tek një